Në një zonë të lagjës 14 të qytetit të Durësit, që shtrijet në ishkenet, varfërisët e skashmet të banorëve, mungesës e energjisë elektrike, i është shtuar dhe ndërprejre investimeve në rrugën kryesore të kësaj zone. Pas i është bërë futja të të shkarkimit të ujrave në aksin e saj kryesor, punimet janë ndërprejre duke lënë pas një rrugës pak komode me grumë i dhejrë është pasheshuara dhe perspektive në baltës në ditët e prishme me shira. Banorët thonë se rrugë është finansimi bankës botërore dhe se punimet janë kufizuar, pasi kishin filluar, duke anë ashkaluar këtë segment në drejtim tjetër. Gjendja sot me këti segmentit braktisur nga punimet është shumë shesua për ta. Isëri i këse rrugë është një kjo rrugë fondi banka botërore, banka botërore, e, e pasë a marë përsi për tani, sepse dënë të nuk shtërojnë komunitet të. Të nuk shtërojnë komunitet, projektet, nuk shtorin komunitet. Këto i vendosin kastat bërna për brenda. Dhe kjo që a vendosin dhe këtu të këshola dhe absurdisht me poshtë, kjo pjesë gjysë komunitetit, dhe atë kur të bangat. Ka fillohu punimi, si po është efnje që të? I dhe i kërë e shqecime, kjo gjendje? Po të shqecala që vërë i e kosë është masë për nesë, në njërës tjena dhe në. Tanë një ke gjenë një ja, shumë e ke, kesi, nuk e di. Bashke nuk e di së që të bëjë për ne, si jemi banorët këto të kësaj lagje. Aje ka bo dheri që ty ke, ke shkalla, op, e këtu të poshtë jo. Po ne tjeshtë ku banojmë mërë, po ne a dhejtojmë një ditë këtu a jo. As njerë nuk ka investu këtu këno. As njerë, unë smajme një herë se ka marrë këtu, unë zdi që të, të, të investuat një herë përne. për ne. Për shtetit shqiptarë dhe për bashkinë këmë bo zakosh me këto shpotje. E, të ndarjet. Kjo rrugë në vend si të merësh, të bënsh të shpeton të dhe kjo pjesë e komunitetit, kjo i bënd një masakrim, një veqim i kjo komunitetit, i bënd. Ja, i shef, gjithë të njerës tu, të cilë të në mbeten si të mirur, si të pa përgjell, si të pa, pa të pa kujdestari. Si pas banorën në këtë gjendi, ka dhe shumë zonët të tjere në ishkenet, që ka nevoj për të dhonë përpërsi nga shteti.